ky është... Sot e Sulo, një kandidat për kryeministër me dy non-grata? A është një realitet i mundshëm apo mund të jetë edhe feedbacku në invers, që mund të ketë solidaritet edhe pozitivitet ashtu siç ndodhi me protestën e mbrëmshme? Non-grata e amerikanëve u pasua nga hetimi i SPAK-ut. Janë njëjtë gjë. Janë shkojnë në vazhd me njëra tjetrën. Kurse lajmi i Blinken përveç lajmit dytë. Lajmi i parë ishte që ne kemi një kryeministër udhëheqës të shquar dhe kryeministër shumë të mirë. Dhe lajmi i dytë ishte që nuk takoi zotin Basha dhe partinë e vet të vulës. Pavarësisht lobimeve. Pavarësisht se zoti Basha ka vetëm një kaos në politikë që thotë unë jam përfaqësuesi, jam aleati i amerikanëve këtu. Ai nuk konsideroi asnjë prej përfaqësuesve të opozitës. Berisha nuk pretendonte të takonte, as pretendonte njëri. Dhe me këtë, qofse flasim për amerikanët, në pragmatiste, në të vogël, amerikanët njohën PD-n erë themelinit si opozitë. Fakti që nuk takojnë PD-n zyrtarit, i cilin e kam pasur të po thoni se legitimuan palën tjetër që liderin ja shpallë në grata, por në fakt nga fallësia për të takuar e formalizuar. Ka njohur atë që tha Luti, ka njohur demokracinë, ka njohur shumicën. Njohur shumicën. Atë me atë kanë mbaru punë, nuk që i zotit a bënde, i dham dorën, i bëm, me kupton, ka në meri me këtu. Kështë e lajmi të gjithë. Kështë e lajmi të gjithë. Kështë Berisha me Blinken. Është Berisha me Blinken. Një këtëreni tezës Berishës kërë ministrë. Berisha me Blinken. Dhe, kjo është fatkejësia e anti-opozitarizmit në Shqipëri. Këne, prandaj po të thash, ajo që thamë Luti që ne bëjmë vetëm gjyqin e opozitës, po kjo nuk është rastishme, se qeveria të minon debatet, të treqë njerëzit nga debatet, nuk e plogari, asë këtu, në media, asë të kuvënd që e ka detyrë kushtetuse. Ka detyrë kushtetuse, të jep në interpelantë, se i thotë, mere Elisa Spiropalin dhe përgjigjet ajo për mua. Po të duash të Lindita Nikola, ke Elisëm, se shumë mirë, se kryeministri është në Bruxelles. Ne bëjmë gjyqin e opozitës dhe themi Basha, Basha s'ka zero impact në opozitë, ne themi është Basha. Vjen Blinken, nuk e takon, nuk e shikojnë. Dalin demokratën në rrugë, ne themi, nuk ka problem. Se nuk matet aty, matet me ligjë, me atë, me ligjin, me ligjet e, me gjukatat e Edi Ramës. Po, me qënë se përshojmë sonte opozitën si opcion dhe alternativë,